Erina Balanza ka qenë në këtë studio pak kohë më parë, 3 javë më parë, dhe ka ardhur prapë sonte. Shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit ju që më ftuat. Po sonte nuk ka ardhur vetëm, është bashkë me një kolektimin me Aulon Kalan. Shumë faleminderit që jeni edhe këtu, Olivia, Faleminderit ju. Aulon. Në fakt, mund të them publikisht që ishit ju që u bë shkak, si thua, këtë lloj bisede që do bëjmë sot, sepse ju insistuat që Olon Kalaja është duke bërë një dokumentar, edhe dokumentari sipas jush ishte interesant, e pash dhe unë dhe ishte interesant. Shumë faleminderit për informacionin që më dhatë. Tani hym në bisedë. Një sqarim të vogël, një shpjegim të vogël. Dokumentari që ka bërë Aulon Kalaja ka të bëjë një idealist shqiptar, i quhet Pollumb Mar Nikollaj, i cili ka vdekur në vitin 2016, në 3 gusht 2016-s. Saktësisht ai nuk ka vdekur, nuk është thjesht vdekje natyrore, e kanë vrarë, është vrarë në një komisariat të Greqisë. Edhe ka qenë një përpjekje e gjitha, të paktën sipas dokumentarit, për ta maskuar këtë vrasje, ose ky është pretendimi i dokumentarit, që është vrasje, sepse nuk e di, do ishte gabuar edhe nga ana ime që unë ta shisja si vrasje, ndërkohë që çështja është në hetim akoma. Kështu që le të flasim pak për këtë në Aulon, edhe besoj që është një bisedë e nevojshme edhe në këtë klimë, u kupton, në cilën jetojmë, ku marrëdhënia midis Greqisë dhe Shqipërisë për shkak të disa incidenteve kanë marrë një lloj animoziteti. Edhe si lindi kjo ide për ta bërë këtë dokumentar? Në fakt ka qenë në vitit 2016 kur jam njohur me Lajmin, një kolege ime, aktiviste shoqërisë civile, më kërkon ndihmë për të organizuar një protest te ambasada greke. Nuk e njeh fare si rast, por ndjeva solidaritet dhe ju bashkova kësaj proteste. Më vonë jam takuar me tjatin e viktimës, Nikol Mar Se Nikollaj. ky nuk është rast i vetëm, ka Jan shumë raste jan gjatë shumë këtyre raste, viteve. janë Kështu shumë. që pse ky rast të ngacmoi më shumë se Më tjerë? ngacmoi sepse biseda me tjatin e djalit, ata i kishin gjetur trupin e djalit në një mënyrë personale në Greqi, pasi kishin kaluar një kalvar vuajtjesh, kishin bërë disa telefonata, siç ndodh zakonisht, marrin policinë, spitalet, vende tjera ku mund të jetë i ndjerë shokët e vet, nuk kishte pasur asnjë përgjigje dhe ishin nisur vetë drejt Athinës për ta kërkuar. Avokati i të ndjerit ishte tërhequr. Kishin gjetë një avokat tjetër dhe pas 4 orësh bisedë me policinë në telefon që kishte bërë avokatja që kishin kontraktuar së fundmi, pra, kishin thënë që trupi i tij ndodhet në morgun e spitalit kryqëzimi në Athinë. Shkuan atje për ta kërkuar, aty nuk e gjetën. Pasi kërkuan, pan 15 trupa në një morgë të spitalit dhe aty lindi në fakt një shpresë se mund të ishte gjallë. Ndërkohë, në koridorin e spitalit takojnë një nga këta sekserët e agjencive funerale dhe ai i orienton që trupat tillë gjenden në një varrezë rreth 40 km larg Athinës, në varrezat e Agios Anargyros. Trupat tillë, çfarë më thon? Trupat të personave të panjohur, kështu ishte cilësuar Plumar Nikollaj, dhe ata nisën drejt varrezave. E gjenë atë në një magazin morg, pa kushte, për të mbajtur trupin e një njeriu, sepse nuk po varrose një qen, por një njeri. Dhe aty e gjenë një arkivol me përmasa më të vogla se trupi i tij. Ai djalë ishte 2 metra, është me origjinë nga Puka, nga këta shqiptarët e mëdhenj. Dhe i kishin palosur në një farë mënyrë. Unë e nxjerr këto pamje edhe në dokumentar, por janë të rënda për t'i transmetuar këtu. Dhe ata i thonë që do ta varrosnim, i kishin vendosur një numër, as emër mbi emër, kishin vendosur një numër dhe ajo që mshtyu për t'i investiguar ishte deklarata e fatit e policisë, e dalë me kombë vonesë, rreth 15 ditë pas ngjarjes, me datën 18 gusht, e cila thonte që pasi i komunikuan Plumar Nikollajt një akuzë të re, ai u hodh nga kati i katërt i komisariatit policisë Anopatisja. Pa, Më kush vonë e lajmi kanë është dhënë? rregulluar dhe ka pas një version tjetër thonë që u hodh nga kati i dytë. Ndërkohë që Ti kati i dytë e përjashton, do kthehem te ky, Rina, po. Patjetër, patjetër. Ti e përjashton këtë lloj versioni, ëh? Nuk e zoti Nano, nuk e përjashtoj vetëm unë, un ka marr, janë bërë dy ekspertiza mjekoligjore, një në Greqi dhe një në Shqipëri, cilat janë kontradiktore me njëra tjetrën, por un ka marr edhe një ekspert pavarur, zoti Bardyl Çipi, që është një nga më të mirët që kemi ne në Shqipëri, me 48 vite eksperiencë, i cili shprehet edhe për dokumentarin tim, dhe thotë që plagët në trupin e Mar Nikollajt nuk lidhen me hedhjen nga lartësia,
ka pasur dhun dhe tortura që e ka ndërguar atë. Ai nuk e preshton dhe hedhen nga lartësia, por ka ndodhur pasi ai është torturuar dhe është ndoshta e ka ngel në dorë në komisariat. Jo, ti në thel dyshon apo je i sigurt që le të themi grupet sektorë brenda policisë greke, një polic apo më shumë se një polic kanë dashur apo kanë qenë të interesuar që ta vrasin dhe e kanë vrarë, e kanë ekzekutuar, thotë ky është versioni. Kështu mendoj, po duke ju referuar dhe një interviste të një shkrimtare greke, Drona Hronopulu, e cila ka folur për dokumentarin tim, është dhe aktiviste drejtave të njerëzit, e cila thotë që në këtë komisariat ku ka vdekur Mar Nikolaj, ku është vrarë, është formuar dhe celula paragjimitare. Dhe ajo off the records më ka konfirmuar që njerëz me uniform policie, me motorë dhe makina shpërndajnë flet palose të agjimitarë. Në këtë rrugë. Ky ka qenë versioni. Jo, dokumentari është 1 orë 20 minuta. Po. Ju e keni shfaqur dhe keni bërë një aktivitet promovimi. Njerëzit duan ta shohin, ku mund ta gjejnë? Dokumentari është i plot në YouTube, por kam vetëm një porosi për gjithë ata që do ta shikojnë, duhet që të kenë parasysh që aty ka dhe pamje të rënda. Prandaj kërkoj mirëkuptimin e tyre. Ka qenë një vendim që unë e kam marrë, sepse unë jap pamjet e trupit të Mar Nikolajt dhe pamjen e kësaj varreze, po themi, e këtij arkivoli që ata kanë futur aty. Kjo është porosia ime për ata njerëz. Ty vetë duket zgjedhje, le të themi, elegante që ke përfshirë edhe pamje të tilla. Me të thënë drejtën, më është dashur të marr një vendim, për cilin nuk është se e kam marr unë, por në bashkëpunim me familjen e kemi marr, sepse për ata është më rënd, unë jam gazetar, apo jo. Por nuk është se renda pas skupit për të nxjerrë këtë foto, megjithëse i kam siguruar vetë në një mënyrë gazetareske, më kupto drejt çfarë duhet të them, por ka qenë një vendim i vështirë, nuk kam një qëndrim nëse kam bërë mirë apo keq. T'ju them vërtetën, nuk ndihem i sigurt për këtë. Okej, edhe unë nuk e kam ndonjë qëndrim, mund ta ketë rinda ndonjë qëndrim sepse jam kështu, si themi, në arsyetoj në dy plane. Nga njëra anë them është mirë sepse kështu forca denoncimit del më e madhe. Po nga ana tjetër është keq sepse jam pamje në plan makabër, le të themi. A më duhet ta them nëse unë mendoj që e vërteta duhet na jetë për të gjithë ne drejtues në punën tonë. Dhe për hir të së vërtetës, ato pamje, ato foto janë jashtëzakonisht shumë të rënda dhe janë në fakt fotot e aktit të ekspertimit mjekoligjor që është kryer. Kanë qenë favor të idesë për të publikuar. Unë pjesërisht ato foto duhet të publikoheshin për të treguar një të vërtetë që është kaq flagrante sa askërkush nuk duhet të mendojë se mund ta fsheh. Vetëm se kur po flisim bash telefon idesë për të publikuar edhe këtu, po, i bëre një lloj rezistence. Sigurisht, jo, dhe në fakt mendoj se tani ka dy qëllime. Së pari, njëri prej qëllimeve është për sa i përket çështjes të studimit apo të identifikimit të raste apo të nxjerrjes së përgjegjësive dhe unë mund të them këtë që e gjithë shtysa ime për ta ndjekur këtë çështje dhe për të përdorur të gjitha mjetet që unë si avokate popullit kam në dorë për të zbuluar të vërtetën dhe për të pasur drejtësi në rastin konkret, ka ardhur pikërisht nga pamjet e këtyre fotove. Pa në momentin që unë kam bërë një takim bashkë me Aulonin dhe me babajnë, kuptohet ai ka qenë në gjykimin tim, unë u nisa për të bërë një takim kortezie. Dhe duhet i themi gjërat të vërteta, sepse mendova nëse ka një çështje ka ndodhur në Greqi, puna e avokatit popullit të Shqipërisë për çështjet e Greqisë ka një mandat shumë të kufizuar, pra ne vetëm mund t'ia delegojmë rastin kolegut dhe mundet të kemi një vështrim për të parë se çfarë mëneve si avokati popullit mund të bëjmë për në kuadër të këtyre rasteve të trajtimit të këtyre çështjeve në një mekanizëm në shoqatat që neve kemi apo në mbledhjet që neve kemi për të pasur një vëmendje më të veçantë ndaj kuptohet rastet të drejtave të njeriu. Dhe rasti konkret, në momentin që unë kam parë, ato foto, dhe unë nuk jam një ekspertë penaliste, po janë kaq evidente dhe autoevidente që përjashtojnë mundësinë e vetvrasjes. Dhe në momentin që përjashtohet mundësia e vetvrasjes si shkaku kryesor, jo të tëra dëmtimet që janë në trup justifikohen me rënien nga lartësia, se nuk diskutohet fakti që ai është ka rënë ose është hedhur. Këto janë dy mundësit nga një lartësi. Dhe në këtë moment, atëherë kur ka 10 shenja të tjera dhune, atëherë duhet të shkojmë pak më thellë. Sepse edhe nëse është e vërtet, sikur ta mendojmë për një rast, që është e vërtet që ky djalë nga në momentin që ju komunikua që është versioni zyrtar i policisë greke, që në momentin që ju komunikua një akuzë re, ai vrapoi vet dhe u hodh nga dritarja
e katit të dytë. Pak e besueshme. Të dytë. Si kur ta marim të kjo është e vërtet, nuk justifikohen të tëra shenjat nga rënja nga kati dytë, të tëra shenjat që janë në trup, nuk justifikohen me këtë rënje. Dhe na tere lind pyetja, çfar pse janë shenjat e tjera, edhe si kur tjetë kjo e vërtet, ka pasur keq trajtim të personit brënda komisariatit. Dhe kjo është problemi, sepse ne kuptojmë që mund të ketë ras pas rasti personat të ndryshëm, mund dhe të umbasin jetën, edhe këtu në Shqipëri, ka njërës që ka vrasje, është e pa mund që shtetit të mënjanoj të gjitha vrasjet që ndodhin, por ku ka të tila ngjarje brënda komisariateve të policisë, pra brënda atyre mureve që janë të sigurta dhe duhet jenë në kushtet e sigurisë. Por jetohet. Ajo që... Kjo është shenjë mirë. Shenja shumë e mirë është që pasi ne jemi përpjekur të ngremë zërin për këtë çështje, duket se ka një riçelje të hetimeve nga ana e prokurorisë. A mendoni një riçelje vjen për shkak të zërit ngritur nga brenda Shqipërisë? Unë mendoj që s'ka ashtu të tjera, sepse pse për 2 vjet me radhë, sado që në këta përpjeket kanë qenë të vazhdueshme, pra 20 më shumë se sa 2 vjet, gjëra kanë ndodhur në vitin 2016 dhe në mënyrë të vazhdueshme policia ka pasur këtë qëndrim dhe janë mbyllur, pra ka pasur hetime që vazhdonin dhe asnjëherë nuk ndodhte asgjë. Pra po bëhet një hetim dhe kaluan 2 vjet, 2 vjet është një periudhë jashtëzakonisht shumë e gjatë kohe për të identifikuar nëse brënda apo jo brënda komisariatit ka pasur apo nuk ka pasur dhunë. Fakti që ka pasur një ekspertizë të bërë në Greqi, e cila gjen si shkak vdekje, përcakton si shkak vdekje, pa identifikuar shenjat e tjera të dhunës në trup, rënjen, tregon që ka pasur një, të themi, një mekanizëm të tërë për ta mbyllur situatën. Po fakti që por i çelët si hetim, do thotë që ka ca vullnete pozitive dhe brenda policisë nuk duhet të përcjellë mesazh që policia greke është e tëra rasiste, apo? Jo, absolutisht jo. Absolutisht nuk është kjo çështja. Sigurisht që nuk është ky as ky qëndrimi, as ajo që unë dua të them. Ajo që unë dua të përçoj është që duhet zbuluar e vërteta. Dhe e vërteta është aty dhe nëse për t'ju kthyer pyetjes që juve bët në fillim, nëse për të sensibilizuar njerëzit ndaj kësaj të vërtete, duhet her pas here dhe për treguar të vërtetën dhe pamjet e rënda, do duhet sepse më besoni dhe jam e sigur që edhe ombudsmani grek, pas bisedës që ne kemi bërë dhe pasi ka parë ato foto të ati trupi, ka thënë këtu vërtet, ajo që thot policia nuk mund tjetë e vërtet. Pa duhet, sepse sigurisht, edhe unë kam jetuar dhe rastet të tjera të cilat ka me dhunë të pretenduar apo me shkaqet, edhe ne kemi qëndruar të themi gjithmonë versioneve dhe identifikimit të gjitha fakteve. Dhe këto fakte në kanë bërë të mendojmë se realisht ka pasur dhunë, edhe nëse, ka pasur që ai shkaku përfundimtar mund të ketë qenë kjo që thuhet që është larguar, duhet që personat që kanë shkaktuar thunë brënda komisariatit të marrin dënimin e merituar. Unë erinda se a që ndodhin gjerë të tila në Greqi, më thënë drejtën të gjithë e kemi e lojë para gjykimi, që fëqinjë tanë janë që të vështirë, jam i sigur që edhe në Greqi thonë një dhe një për ne, fëqinjë tanë janë të vështirë, dhe se a që ndodhin një gjithë e kësa natyre në Greqi, nuk këti, jetoj, sa do pak, me para gjykimin që, ati policia greke, ose institucionet e jetimit, apo institucionet e gjykimit, janë institucione që funksionojnë, okej, mi ligje, po funksionojnë edhe mi bazën e para gjykimit raciste, nacionaliste, edhe mund në shofin, janë interesuar të mbulon një ngjarje, por shumicën e rasteve nuk para ndodhë që të mbulon një ngjarje, shumë ndodhë kjo ngjarje e fundit, që ishe gjithashtu e rëndë, otonë një shqiptar, gjithashtu vrasi ishte me frymëzime të qarta raciste, por u gjetë vrasi edhe, po ndiqet penalisht. Atëre, unë nuk mendoj se në rastin konkret, ngjarja po mbulohet sepse është vrarë një shqiptar dhe nuk do të mbulohet se është vrarë një grek. Në përgjithësi, gjithmonë forcat e rinë, çfarë doli në Itali? Një italian para pak kohësh doli që për 7 vjet me radhë në një italian nuk ishte dhënë ndihmë nga ana e policisë ndërkohë që ishte në burg dhe kishin mbuluar që të gjithë mundoheshin ta mbulonin. Ka një lloj të themi midis policëve, sigurisht që ata solidarizohen në mënyrë që të mos nxjerrin shoku shokun pavarësisht faktit nëse është shqiptar apo është një person tjetër. Pa në rast se ka një rast dhune dhe unë nuk mendoj që ata kanë dashur, kanë pasur qëllim që ta vrasin që në momentin që ka hyrë, sepse kjo do të ishte një gjykimin tim do të ishte një gjë shumë e rëndë edhe të themi edhe jo shumë inteligjente. Ata kanë menduar mund të ketë pasur rast për të
për të shtruar pak më shumë dhunë gjatë të cilat ndodhin në shumë rajone policie, përfshirë edhe në Shqipëri dhe edhe në shumë vendet të tjera të botës, dhe në momentin që ndoshta ka pasur një ekses, mund të ketë pasur në një situatë se ky ka qenë djalë i gjatë, i fuqishëm, mund të ketë kthyer dorë, mund të ketë dalë situata nga duart, dhe pastaj kanë pasur një çfarë të ndodhi, kanë vendosur që të bëjnë një mbulim të themi të këtë të kësaj ngjarjeje që do të ndodhte edhe nëse do të ishte një grek, jeni të sigurt, ajo që un them që për shqiptarin, për këtë rastin e një shqiptari mund të ketë pasur një vëmendje pak më të vogël apo nuk kanë dashur, s'kan dashur vërtet të jenë aq striksa për zbuluar të vërtetën. Kjo mund të jetë vërtet, por nga ana tjetër do të thotë se në Greqi të gjithë janë kundër nesh në mënyrë më absolute. Un mendoj që në Greqi ka shumë njerëz të cilët realisht janë shumë të hapur. Edhe dokumentar për të thënë të vërtetën, dhe në fakt e vërteta është ajo që duhet në bashkojt gjithve. Rinda, unë do të diskutoja me ju personalisht, do edhe Valoni mund ndërhyrë sigurisht, një çështje tjetër të lidhur me këtë gjë. Nga dokumentari del që strukturat e shtetit shqiptar, autoritetet shqiptare, institucionet shqiptare, janë gjumashe rreth anave të tilla, nuk reagojnë, nuk e di, ka frikë robi tërkasi në derën e tyre, sepse nuk të hapet dera, edhe ka një loj asimetrie që mua më shqetson. Institucionet greke në të mes reagojnë me një herë, pardon, edhe shqefti është grek në të sens, edhe nuk është ai qefti shqiptar. Po ne këtu është një problem që ne kemi ke vetja dhe duhet ta shikojmë gjithmonë gabimin ke vetja dhe unë këtë them. Unë e kuptoj që her pas here neve kemi një lloj ndroje sepse teza e nacionalizmit në fakt nuk është një tezë e cila gjykimin tim është një tezë e kohës. Ne duhet mendojmë, duhet jemi njerëz të hapur dhe shqiptarët janë në mënyrë të vazhdueshme janë gjykuar si njerëz nacionalist, gjykimin tim e pa të drejtë. Unë do doja në fakt që ne të ishim pak më shumë nacionalist për të mbrojtur ato që janë vlerat e vërteta të vendit tonë. Dhe nga ana tjetër nuk duhet kemi as edhe një rast, as edhe një lloj kompleksi dhe ndrojeje për të asistuar dhe për të ndihmuar edhe ata njerëz të cilët fatkeqësisht janë në kushte që kanë vuajtur një dënim apo që mund të kenë probleme me policinë, sepse dhe ata njerëz kanë të drejtat e tyre, të cilat janë të drejta që duhet të mbrohen nga ana e shtetit. Në gjykimin tim, sjellja e ambasadës tonë në Athinë në atë kohë nuk ka qenë sjellja e duhur dhe ka një pretendim në fakt nga familja shumë qëndrueshëm që policia ka njoftuar ambasadën për këtë rast, që ka pasur, që ka ndodhur vdekja një personi brenda policisë, vetë vrasja apo jo, kjo është histori tjetër dhe do duhej që menjëherë shteti shqiptar të kishte njoftuar familjarët. Është moskokçarje, apo është kjo droja përballë idesë, prit mos krijojmë një keq kuptim marrëdhënie midis shteteve. Atëre, u mendoj që edhe droja mund të jetë, por në rastin së pari për të mos njoftuar familjen s'ka vënë droja, ti do duhet që domosdoshmërisht shteti shqiptar të kishte vepruar dhe të kishte njoftuar familjen për këtë ngjarje, sepse e kuptoni sa e rëndë është. Mbas më shumë se 10 ditësh që nuk kishin asnjë njoftim nga djalët e tyre, ata janë nisur nga Shqipëria për në Greqi për të kuptuar se ku është. Dhe duket tani që këtë informacion e paska pasur ambasada jonë dhe nuk ka bërë asnjë njoftim, asnjë njoftim të vetëm në lidhje me këtë fakt. Dhe për këtë arsye rezikonte që trupit mos gjonde asë njëherë se ku ishte varosur. E kuptoni se sa e rëndë është kjo? Pra, nuk ka vënë fare ambasada shqiptare, nuk është shqetësuar ambasada jonë që të merte masat e duar dhe të thoshte që të njofton të një person për të në shiko, ka ndodhë kërë rast fatkeq, por hajde të merë një trupin, apo të ndodhi diçka në lidhje, e kanë lënë të mjerë djalë, e kanë lënë në mëshirë të fatit dhe kanë rezikuar të mos e gjenë kur trupin. Mendojeni se sa e rëndë është një gjë e tillë. Pretendimi që ambasada ka se ka bërë ka njoftuar dikë një familjar, pa dhënë identitete, pa dhënë numër telefoni, pa dhënë asnjë detaj, gjykimin tim nuk është një justifikim i mjaftueshëm për ambasadën tonë Athinë. Olon, ke ndonjë gjë tjetër për të thënë? Unë gjykoj që ambasada shqiptare nuk e ka bërë detyrën e vetë, sepse nuk i ka njoftuar familjen. Minimumi që duhet bëjë ambasada duhet njoftoj familjen, që i ka vdekë një afër. E pse unë nuk e kuptoj, unë e dëgjoj sinqerisht nuk e kuptoj. Pse drejtësia e kanë bërë që? Shiko, zoti Nano, ata fillimisht thanë që ne nuk kemi informacion në lidhje me këtë çështje, nuk kemi pasur. Më vonë, pas 15 ditësh, kur ka dalë njoftimi policisë greke që doli me vonesë, edhe këtu sipadashe u ndryshua qëndrimi që ne kemi pasur informacion. E ka pranuar vetë ambasadorin në një lidhje telefonike, cilën unë e përfshi edhe në dokumentar, dhe kur ne pyesim se cilin ka njoftuar nga familja, se në rast se do ishte njoftu familja, do kishte shkuar me marr trupin. Nuk do ishin nis në mënyrë autodidakte pra vetë për ta gjetë në një varrez atje ku i tha ai personi grek i agjencisë funerale.
Kjo është një përgjegjësi e madhe e shtetit shqiptar dhe aq më tepër, ajo që doja të shtoja unë, është që në këto bisedimet e famshme midis Shqipërisë dhe Greqisë, cilat unë i kam ndjekur me interes, në fakt, kam organizuar edhe një protestë me datë 20 janar kur erdhi kocia si në Korçë, një protestë pa precedent, ku i kërkum, as nuk doqën flamurin grek, pse e pa precedent? Sepse nuk ka ndodhur ndonjëherë që një autoritet grek të pritet me protestë. As nuk dogjëm flamurin grek, as nuk hodhëm thirrje antikushtetuese. Në fakt nuk duhet ta bënit asnjë nga këto, sepse se kemi bërë në 17 protesta që kemi kërkuar drejtësi për shqiptarët e tjerë e tjerë, i kërkuam vetëm në tryezën e bisedimeve midis dy ministrave, çtroi edhe një çështje ekzistenciale, siç është drejtësia për shqiptarët e vrarë nga uniformat e shtetit grek, sepse në dokumentarun nuk merrem me vrasje që ka ndodhur midis shqiptarëve në Greqi, vrasje për një tifoz, vrasje nga agimi i art për shqiptarët. Edhe këto janë shqetësuese. Unë merrem me vrasjet që ka bërë policia, ushtria dhe gardianët e burgut grek ndaj shqiptarëve, që nuk janë më një rasti, por janë një fenomen. Nëse un kam, domethënë qendrimi im, sepse un kam sigurisht një qendrim institucional, qendrimi im në rastin konkret nuk është për të promovuar, dua ta shpjegoj, nuk është për promovuar dokumentarin, qendrimi im është për të promovuar, për të parë fenomenin dhe për t'i dhënë zë këtij fenomeni që nëse një gjë e tillë ndodh, duhet të ketë një vëmendje më të madhe së pari nga organet brenda për brenda shtetit shqiptar dhe sigurisht edhe nga organet homologe për të zbuluar të vërtetën. E vërteta është ajo që duhet na bashkoj të gjithëve. Ndërsa qendrimi im i rinda është kjo që mua kjo lloj asimetrie për cilën un fola më shqetëson, jo vetëm kur është fjala midis le të themi një marrëdhënie midis autoriteteve të Athinës dhe Tiranës, por edhe kur është fjala për qendrime që mbajnë shoqëritë respektive. Mua s'm ka pëlqyer që bën disa grekë ekstremistë në territorin e Republikës së Shqipërisë me rastin e ngjarjes varrimit të Kacifasit, ishte shumë e shpifur, shumë e shëmtuar, edhe duhet të them që më pëlqeu qendrimi i matur i qeverisë tonë. Por nga ana tjetër nuk pëlqen gjumi i shoqërisë shqiptare në alternativë, edhe të shoqëria shqiptare fuzohet në media, në televizion, edhe gazeta, edhe intelektual publik. Duhet të flasim, të reagojmë. Pashtu janë edhe në rast se do të ndodhte brenda për brenda Shqipërisë, një rast i një dhune në burgjet shqiptare apo në rendin e policisë shqiptare. Ne jemi një shoqëri e përgjumur që në një farë mënyrë na ka humbur dhe ai nervi për të trajtuar problematikat që duhet të trajtojmë dhe për të ngritur ata, sepse me sa duket kemi një politikë e cila bën kaq shumë luftë me njëri tjetrin, sa ne nuk e dalim dot të hapim një luftë dhe një sherr të ri dhe ndoshta të rriqemi për këto kauzat që duhet jenë, edhe kauzat e rëndësishme që kanë bënë me drejtat e njerëzit. Gjoj, ju thatë jemi shoqëri e përgjumur, okay, po unë sot kam pasi monolog ku flisje për të protestën e studentëve, isha në një gjendje të ekscituar, sepse më ka entuziazmuar shumë si proteste dhe do më pëlqente shumë që protestat të vijonte dhe të hapte çike të spektrin e kërkesave dhe të bënte një shkundje të fortë shoqërisë. Ti ke ndonjë opinion për protestën, po ti ex officio nuk mund të flasësh. Atëherë jo, unë mund të flas. Unë në lidhje me protestat mendoj gjithmonë që është një drejtë e lishme kushtetuese, kam thënë këtë gjë vazhdimisht në studion tënde, që secili ka të drejtën e vet të protestojë. A vetëm kaq? Sigurisht, ka drejtën e vetë të protestoj, protesta është një nga mënyrat për të shprehur mendimin e vetë qytetarit dhe neve mbështesim, flas të drejtën e qytetarit për të protestuar. Nuk flas dhe nuk kam koment dhe nuk mund të flas institucionalisht në lidhje me kërkesat që janë të paraqitura në protest. Mirë dhere, Alon, kështë dhe një gjithë jo. Për thonë, ishte e kënajsi që ju pa dhe këtu, e dashur e rinda balansa, është e treta herë që e këtu e do dojtë kësha dhe herë tjera, se herë që keni gjira për thonë, dhe se herë që mendoj që publiku të i duhet fjale juaj, unë do t'ju ftoj. Në falenderoj shumë. Alon, shumë falenderit, ishte tu edhe suksese dhe urimet e mija për dokumentarin, ishte një pun e lezeqme, e mirë edhe. Besoj që duhet të bëj gjëra të tilla. Kush e financoi me gjëra fjala? Vet familja e të ndjerit, babai i të ndjerit. Edhe kjo s'pëlqen. Do dohet të dëgjoja që më financuan sa le të themi ca njerëz, sa biznesmen që patën këtë lloj ndjeshmërie ose ca nuk e di. Nuk doja ta bëja pjesë, më të thon drejtën. Nuk është se kam kërkuar ndihmë. Okej. Okej. Okej, në fakt kjo është një frikë që e kanë shumë veta. Mirë atëherë, ju falenderoj edhe një herë. Ky është edhe fundi i bisedës që un pata me avokatën e popullit Erina Ballanca dhe kolegun tim Alon Kalan. I ftuar i tretë është një zonjë, është i ftuar i tretë, vjen nga Graci, nga Austria dhe do të flasim për magjinë, le të themi, të integrimit dhe të asimilimit që ndodh në Europë, nëse ndodh, kur ndodh asimilim.